Ka prasin tjura i misarë dhe bongë qëdrore të publike së Kosovës me rastin e hapjes javës në dëkëmtare të paras, i cili tashme shënohet tradicionalisht në Kosovë. Nga vitin 2013, si bongë qëdrore, jemi e pjesmars edhe zbashku me organizatën për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik që ka për qëllim dërgjësimin e femijeve të rinjeve mbi çështjet ekonomike dhe financiare. Java ndërkombëtare organizohet nga 167 vende të botës dhe në ngjarje planifikohet të marrë pjesë dikon rreth 53 milion fëmijë nga shtetet e ndryshme të botës. Motoja e këtij viti është planifikoni para tuaja, mbillni të ardhmen tuaj. Mesazhi të cilës është që të fokusoni në qëndrueshmërinë dhe ngritjen e ndërgjegjësimit mbi implikimet e sjelljes individuale financiare, jo vetëm për të ardhmen financiare, por edhe për mjedisin dhe shoqërinë. Kriza ekonomike globale ndikuar qoftë nga pandemia, qoftë nga agresioni rus në Ukrainë, por edhe efektet që i ka edhe ngroja globale, kanë ndikuar që ekonomitë të gjitha vendet të botës të përballen me goditje e kriza ekonomike dhe financiare. Rrëdhimisht për shumë se kur është të rëndësishme që të rinjët të pajisim me njohuri dhe informata rreth menaxhimit të financave personale, të njohin e të kuptojnë sa më shumë shërbime dhe produktet financiare e në mënyrë që të kenë aftësi e shkallësi për që të përballojnë implikimet e financave të tyre në të ardhmen. Banka Qendrore e Rubrikës së Kosovës është e angazhuar në nxitjen dhe rrugën e stabilitetit financiar, që është edhe objektivi primar i jonë si Bankë Qendrore, dhe ka për detyrë që të rregullojë të mbikëqyrë sistemin financiar në Kosovë dhe të siguroj që ai të funksionojë në mënyrë të qëndrueshme dhe efektive. Sot sektori financiar është një ndër kontribuesit kryesor të zhvillimit ekonomik të vendit dhe është shtyllë e zhvillimit ekonomik, duke pas parasysh rritjen e kreditimit që ndër vite është rritë e që në rastin konkret në vetëm kredite e reja, po flasë për vitin 2022 mbi 1.56 miliardë euro në shumë kredite e reja, dhe këtë tregon rolin e mbështetjen që sektori bankar vazhdon të jep për ekonominë e vendit. Edukimi financiar është një funksion për mes cilët Banka Qendrore kontribuon në informimin dhe ngritjen e njohurive të qytetarëve me qëllim të përmirësimit të njohurive të tyre rreth kapaciteteve ekonomike e financiare, produkteve dhe shërbimeve që ofron sektori financiar dhe krijimit të shprehive për të bërë zgjedhje të duhur dhe të ndërmarrë veprime efektive për të përmirësuar mirëqenien e tyre financiare. Prandaj edukimi financiar është shumë i rëndësishëm për Bankën Qendrore sepse kontribuon në stabilitetin financiar. Qytetarët e informuar të edukuar financiarisht njohin më shumë dhe kuptojnë produktet dhe shërbimet e sektorit financiar që janë më të mbrojtur, si dhe janë më të aftë për të marrë vendime të zgjuara dhe të menaxhojnë më mirë financat e tyre, gjithashtu edhe për të përballur me situata të vështira financiare. Kjo ndihmon në zvoglimin e rrezikut të krizave financiare dhe në ruajtjen e stabilitetit financiar në vend. Banka Qendrore e Rubrikës së Kosovës realizon aktivitetet dhe iniciativën për ngritjen e njohurive ekonomike e financiare gjatë gjithë vitit, por siç u cek edhe më herët, në muajin mars të secilit vit, sikurse edhe shumica e bankave tjera qendrore dhe institucionet e shumta financiare ndërkombëtare i bashkohen fushatës për shënimin e javës ndërkombëtare të paras. Sot përmes këtij aktiviteti po shënojmë hapjen e kësaj jave me nxënësit e shkollës Sami Frashë në Prishtinë, pastaj do të vazhdohet gjatë tërë javës me aktivitete ligjërate dhe aktivitete tjera në përshkollat e tjera dhe me audiencë tjetër përfshi edhe nxënës të shkollave të ndryshme të komuniteteve. Ne sot gjithashtu shpallëm me një konkurs, një esej me temën motoja së cilës është planifikoni paratë tuaja mbillni të ardhmen tuaj, i cili do të qëndrojë i hapur për 2 muaj ku 7 eset më të mira do të fitojnë 7 çmime. Qëllimi i këtij konkursi është që të nxisim të rinjë të shkollave të mesme që të jenë të më të informuar rreth temave ekonomike dhe financiare. Andaj në këtë rast dëshiroj t'ju ftoj juve, por edhe gjithë nxënësit e shkollave të mesme që të marrin pjesë në këtë konkurs. Banka Qendrore e Rubrikës së Kosovës do të vazhdojë të jetë e fokusuar që në vazhdimsi me qëllim që të avancojë fushën e edukimit financiar, me qëllim që të kontribuojë në ngritjen e njohurive, transparencës dhe informimit të qytetarëve dhe në veçanti konsumatorëve të produkteve dhe shërbimeve financiare. Gjithashtu do të vazhdojmë të bashkëpunojmë institucionet vendore ndërkombëtare financiare me qëllim që përmes këtij funksioni të jemi sa më afër qytetarëve. Për fund dua t'ju falenderoj që keni ardhur për vizitë në Bankën Qendrore dhe ju uroj që të keni shëndet dhe gjithat mirat. Ju falenderoj.